U tregua më i zgjuar Tom Doshi, kryeministri tani është penduar për Spartak Ngjela tregon ku gaboi Rama me Sali Berishën, ja lëvizja që duhet të bënte. Avokati Spartak Ngjela, duke folur për përplasjen mes Berishës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, theksoi se ish kryeministri e ka betejën e humbur. Ai shtoi se Saliu, nëse donte të ishte treguar i zgjuar, do të kishte vendosur heqjen përpara se ta hiqnin. Tom Doshi u tregua më i zgjuar në intelektin natyror. Ka një ligj në Shqipëri, pika 2 e ligjit të dekriminalizimit që nuk e zbaton Rama, po të jesh non grata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk je deputet në parlament. Ai e cilsoi një gabim të madh të Ramës mënyrën se si veproi me Berishën duke mos e futur në loj KQZ-n. Institucioni që nuk duhej sipas tij të jepte mandatin ish kryeministrit. Këtë vendim sipas Ngjelës nuk duhet ta kishte bërë as Komisioni Verifikimit Mandateve në Parlament. Rama gaboi se nuk mendonte se Basha do ta eliminonte, nuk e parashikonte se ai u forcua. Nuk e vrau ligji Kuçedrën, por e vrau Basha. Do të ketë efekt pozitiv në opinionin publik. Tani Rama shpenduar se po ta hiqte vet në Parlament, do të hiqte pulsin e Bashës. Duhet ja linte KQZ-n. Nuk i shkoi mendja që politika amerikane do të kapte Bashën, ka thënë Ngjela.